Atë që nuk përmund të bëjë dot shteti e bën misioni pajtimit barkumtar, prej rreth 25 vitesh ky mision në vendin tonë, vjonisme për pajtimin e familjeve në gjakmarrje. Kryetari këtij misioni Gjin Marku thosë se gjatë këtyre viteve anëtarët e këtij misioni kanë qenë për krah drejtësisë në shërbim të familjeve në gjakmarrje. Kemi 25 vjet që ne punojmë të gjithë bashku, duke sakrifikuar edhe nga pjesë të rëndësishme të jetës tonë, duke sakrifikuar bashkë me familjet që të promovojmë të majmë lartë, si thuash, ndjenjën e përgjegjësisë për të zgjidhur problemet me marrëveshje, me pajtim, me urti, me paqe, me vllazëri me njëri tjetrin. Që nga viti 1990, kur u krijua Komiteti i Pajtimit Mbarkombëtar dhe më vonë Misioni Mbarkombëtar i Pajtimit, u bën, si thuash, vite të një pune të palodhshme për krah drejtësisë shqiptare, për krah ligjit, për krah popullit, për krah të gjithë problemeve që ka pas nevojë shoqëria shqiptare, duke qenë krejtësisht vullnetar, krejtësisht të devotshëm, krejtësisht të ndërgjeshëm për misionin e shenjtë që ka procesi i pajtimit. Por Marku kushton se drejtësia nuk ka funksionuar për zgjidhjen e konflikteve mes familjeve të ndryshme. Sistemi së drejtës fatkeqësisht dhe i shtetit të së drejtës në Shqipëri nuk ka funksionuar për zgjidhjen e konflikteve dhe midis palëve në shoqërinë shqiptare. Ndërsa fatmirësisht në anën tjetër këto vendime gjyqësore të popullore, të pleqnive, të misionarëve të pajtimit, të gjitha kanë përfunduar me vllazëri, me pajtim dhe nuk kemi asnjë viktim apo një konflikt që ka degraduar mas zgjidhjes që kanë bërë to gjykatat kanonore ose pleqësit kanonore, të cilat ju i keni përfaqësuar me shumë dinjitet në të vite. Në bilancin tragjik që na doli pikrisht në Kongresin e 6, duke pas parasysh se rezoluta vinte me konkluzionet të gjitha degëve nga rrethet, konstatohej se 4.000 të vrarë kemi vetëm nga vendimet e gjykatave shtetërore. Pra si pasoj e vendimarjes, se gjykatave shtetërore ne kemi 4.000 të vrarë nga mes palve. Jo vetëm që janë theluar asmëri dhe kanë betur akoma, sot kemi 600.000 dosit në konflikt në shoqërinë shqiptare. Por, pikërisht, kemi dhe 4.000 viktima. Ndërsa, nga 900.000 që na rezulton në 25 vjetë, zgjidhje konfliktesh që nga familje, brenda familjes, në çdo fshat, në çdo lagje, në çdo arë, në çdo parcel, të gjitha problemeve që dalin për krojet, për ujrat, për pyjet, për baktit, për marrëdhëniet brenda familjes, për martesat, divorcet, të gjitha problemet që lindin konfliktin shoqëri, të gjitha kanë përfunduar me paqe dhe të gjithë kalojnë në vllazëri. Gjatë këtij takimi u shpëndan dhe titull mirënjohje ndaj personave që kanë dhënë kontribut të çmuara për pajtimin e familjeve mes njëra tjetrës.